Ka Fatime, bora mësysh. Faleminderit shumë Çelle. Faleminderit. Me shë vlogat kena prit. Faleminderit shumë. A i prati qëto grot këtë vinë atë a ju? Edhe më... Olu ma të këshia, olu ma të këshia. Stëm. Po dhe? Edhe ma mirë i prati po thu grota? Ja, ja, po bëja i gore, faleminderit. Dërë të kitë edhe njerë për Fatime të aliroj. Faleminderit shumë që i erdhe. Faleminderit a ju ve që ju gjenë këto shumë mirë. Shumë mirë? Kosovë. Ku vetëm mërë të që jena mirë? Pjo shumë. Mësëm këshër, Fatime? Kosovë është e mirë. Këshër ka këpubliku? Se ka thonë që ti menit këshër në i leshtatë zonë gjinën. Se di. Klutëm, ka publiku, muë. Se di nashta. Ja, dojë. Ishtë kur dëllë e fmi për tavolinës. Falemderit shumë që jena dhe njëherë. Shumë falemderit. Ta që janë prezentim e kelonë Finlandën ka orë në Kosovë me ndimu grove, apo? Po. Nuk rajta kur qënë, është e vërtit? Ja, qështë është. E ke lonë Finlandën atje familjen dhe ke orë në Ferizaj? Po, dhe pak zërë, bile kumë posë, mi avë këthu shpinën, po, kure ku me nëmë, që shumë e shumë nëna, po gëzohën, për ju nërët luti, kanë pranu dhe thëmija me më lonë këto. Tashti, jam ma shumë Kosovë, se më lonë, 25 vjetë këmë nëjtë atje. Po, që shë fillohen i me Fatime ti? Shë e mure profesionin? Une kam profesionin shumë të vjeqorë, kure më martu 15 vjetë, oku në atë shpi vjera, dhe me thonë vjera vjerës, tani vjera, tani onë. Unë që shku fillu, në atë shpi minjerë 15 vjetë. Minjerë? Me shtinë kry. E që shë fillu e se kështë një histori interesante me një lullë, me një që keni mjëllë një diçka një pëmë? A, po. Po, kure më pas martu atë, gjithë vjera ka posë qepë mu këtë me madhonë këtë. A? Këtë amanet, dhe me thonë. A? E kërë vendus që i vjera nuk monet mo, me malon, kanë pas më lidhë një farë si lullë, si pishë, si se di. Kufë se lullë zënë, aja, unë e marë, e pranohet më njerë. Aden, për 2-3 muaj e ka lullë zënë, edhe unë e... Edhe bravo, ka lullë zënë, të më honë të i e kanë morë. Ka shumë mirë. Më ishë më në rritë që këtë në Kosovë në ashtë të i e dinë që në Finlandë ju, në Kosovë i këna rrugat shumë të vugla. Mi pru rrugat e stofi të në më rajlo shtatë zonë mësh. Bene. Ha? Unë e fryjë pa. Po, jasë fryjë në vërë. Ja, rrugat mi fryjë. Mi fryjë shtatë zanit. Po, po. Po shtatë zanit. Po, amon, rrugat se di. Më ka thonë që i dure në kishë e rëndgen. Shumë, vëllë. Për i me? Si ta që asë shtu. Më ka vjetë telefonin që të dikush tash mi avnu dure mësë. Mësë bja gjonë muzika unë barkë, muzika përbina një. Qëta kërë me i edhe me kadzu saksisht edhe qëka shërën se unë e poshë dhe më nënë kërë kesh atje. Mas kërë e përshëndeti krejt, grotë, nonat. Dërë të kiti e për nonat edhe për grotë. Edhe jena në pragë të të mosit. Shumë urime me të të mosit. Tamani ja kena qëllua, bashkë për të të mars, një grue që dhe më thonë një ndimën grove. Edhe nonat që kanë mejtë këtë ko, pësë jam unë këto që një vjetë, pa u këth. A kina e rast specifik, Fatime, se ti kishë rast të shumë, po në një që i kështë ndosë onë të meneve, që vërtet ka pu mu emocionu dhe t'yje. Që t'kujtuhet për momentën, që ka dush në e nëjra? Shumë rast të kam, s'po dija s'medalu, se ka pos, unë se këmë besu që ka shumë nevuj, Kosova për kësi rast të shtatë zonë që s'kanë fëmi shumë vjetë. Që kina e rast onë të mendo meneve, që i kitë shumë dreçantë? Dreçantë kam një ushtore, që më kam i cipik, që më martu ko gjë një ko më shume, edhe kam i që ta zonë shumë shpejt, edhe jam ti për e këzume. Ushtore e kujna, ushtore e fësë kësa? Po. E kajt është e? O valoj... Ka ferizohet që një pika? Po, ma lishim duk. E ma so vjetë e kam i që ta zonë e? Aja, kam i 7 vjetë. Ska po, se më martu një ko më shume. Po. Ka 35 i kote është. E qëka, dëmonë, që shi trajtën të kur të vinë në grotë në klinikë, dëmonë? A me veksha, i gjesha, se kumë një shumë? Unë e mas